Repqa me flotacioni ka 700, dikun 720 punëtorë. Asë njësë është të punu, dhe mënë këjtë Repqa është në blokot, si kemë na, si vasë informacioneve që kemë na është edhe Artaunaja, Kishnica në kanë përkro. Mirë po në grevë janë dikun të cilën 200-220 në stop që rrinë në minjerë, edhe flajnë atë, edhe rrinë, edhe nuk dolin. Mirë po pjesa tjetër që janë këtë objektet vitale, ata duhet një pjesë me punu. Shembul, aja ashenësuri që në alëshaneve, sinjalistat, pumpat, për mësë me morë minjerën ujë, janë këtë rryma, elektrika, dhe mund është këta ventilatori për aerim, ato pa punu nuk kanë qo.